Ndaluni o ju robërt e Allahut prej lakuriqësisë. Ndaluni o ju vëllezërit e mi prej alkoholit. Ndaluni o ju robërt e Allahut prej imoralitetit. Ndaluni o ju robërt e Allahut prej të gjitha harameve dhe mëkateve që hidhërojnë Allahun. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një natë erdhën dy krijesa më morën për dore dhe më dërguan në një vend të çuditshëm. Kur atje thot e pash një furrë, ku pjesa e poshtme ishte e ngushtë, kurse pjesa lart ishte e, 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 e gjerë. Mbrenda në të pash djelmosha dhe vajza të reja, të gjithë lakuriq, ku zjarri kur ndizeshte nga poshtë ata ngjiteshin lart, pastaj kur shuheshte zjarri ata zbritnin poshtë, dhe ju thash atyre të dyve, kush jeni ju dhe kush janë këta? Ata më thanë, njëri prej tyre tha unë jam Xhibrili, kurse tjetri prej tyre tha unë jam Mikaili, Kurse këta njerëz, burra dhe gra lakuriq që i pae në këtë furrë, janë zinaqarët dhe zinaqaret e umetit tënd, ky do të jetë dënimi i tyre në varr deri në ditën e Kiametit, Allahu na ruaj. Mos e humb xhenetin e Allahu xhelle ue ala për një 5 minutë kënaqësi prej kënaqësive të kësaj dunjaje. O ju robër të Allahut, këshilloni fëmijët e juj ta kenë frikën Zotin xhelle ue ala, të ruhen prej imoralitetit. O vëllezërit e mi, sëmundjet janë shkaku i zinas. O ju robër të Allahut, tërmetet janë shkaku i zinas. O ju robër të Allahut, hidhërimi i Allahut është shkaku i imoralitetit dhe i zinas. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "Ja ummete Muhammed, la aghyaru min Allah, min an yazni abduhu aw tazni amatuhu." O umeti Muhammedit, s'ka më xheloz se Allahu që ta sheh robin dhe robëreshën e tij duke bërë zina dhe imoralitet. Cila nana, cila grua, cila motër e dëshiron? Kush prej jush e dëshiron për motrën e tij? Kush prej jush e dëshiron për nënën e tij? Kush prej jush e dëshiron për hallën dhe, dhe tezen e tij? Po filanja dhe alanja është motra e dikujt, nëna e dikujt, bija e dikujt, gruaja e dikujt. Andaj o ju robër të Allahut, të kemi frikë Allahun xhelle ue ala dhe ata të cilët i kemi në pushtetin tanë për prej fëmijëve dhe të afërmve dhe dashamirëve tonë t'i ndalim, se vallahi Hoxha sot e thotë, pasha Allahun e madh ka për me ardhë dënimi i Zotit xhelle ue ala, dhe atë ditë, në mëngjesin dhe në mbrëmjen e asaj dite, s'ka kush që t'i shmanget dënimit Allahu xhelle ue ala, po e thash këto ju vëllezër, se filloi vera, filloi që të shfaqet lakuriqësia, Allahu na rujt ja rabbel alemin.